Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në vizionin e pasdites. Këtë të premte do të flasim për dy kartë moneda të reja që Banka e Shqipërisë ka prezantuar para dy ditësh. Në fakt bëhet fjalë për 1000 lekshin dhe 10000 lekshin. 1000 lekshin në fakt do ketë një pamje të re, po për herë të parë do të shojmë 10000 lekshin. Sot për të folur në studio pikërisht për këtë temë kam të ftuar drejtorin të departamentit të emisionit Virion Lalolari. Mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjetash, kënaqësi edhe për mua që jam këtu tek ju. Kënaqësia është e jona. Pam prezantimin e parë para disa ditësh nga Banka e Shqipërisë, kemi kartë moneda të reja, pamje të re, më në fund kemi 10000 lekshin që do të qarkullojnë me datë 30 qershor. Atëherë, dua të filloj pyetja e parë është në fakt përse përket periudhës që keni vendosur që ta lançoni këtë risi, le të themi, të kartë monedave. Jemi prag sezonit turistik. A ju ka ndikuar? Jo, nuk ka të bëj me sezonin turistik. Ajo ka qenë planifikuar qysh më përpara. Po pak, duhet bëj pak histori. Procesi i prodhimit të kartë monedës 10000 lekë ka filluar që në vitin 2014, në basi studimi shumë të gjërë dhe shumë të thellë që Departamenti i Misionit ose Banka e Shqipërisë i ka bërë serisë së kartë monedave. Siç e dini, seria kartë monedave jonë aktuale ka 5 kartë moneda. Në vitin 2014 është marrë vendimi në parim për të shtuar dhe një kartë monedhe të re dhe bëshe fjarë për kartë monedhe në 10000 lekë. Ndërsa momenti i hedhjes në qarkullim nuk ka të bëj me sezonin turistik, ka të bëj me momenti kur ne ato e kemi në gjendje në gati për të hedhur në qarkullim. Kaq. Dhe erdhi momenti tani që ta hedhim në qarkullim. Dhe për kovi rastësisht edhe në sezonin veror. Ndërkohë, një sër studimesh, derisa të përfundoni dhe të arrini në këtë rezultat, albanolog, historian, absolutisht, pafund ekspert që kanë marrë pjesë në këtë studim. Unë se ka parë më parë që në vitin 2014 Banka e Shqipërisë ka marrë në parim shtimin në serinë e kartë monedhës 10 kartë monedhës 10000 lekë me prerë më të lartë, por ky proces ka filluar nga viti 2014 dhe deri më sot sa jemi gati për ta hedhur, ka kaluar në disa procese dhe etapa dhe ajo më kryesore ka qenë përcaktimi i tematikës kartë monedhës, se çfarë do përmbante kjo kartë monedhë. Dhe në këtë proces ka marrë pjesë personalitete shumë të shquara të Akademisë Shkencave, të Institutit Gjuhësisë, të Albanologjisë. Mund të përmendim disa emra? Patjetër mund të përmendim dhe disa emra. Ka marrë pjesë Beqir Meta si përfaqësuesi akademik, Beqir Meta si përfaqësuesi Institutit Historisë, Zonja Omari, nga posta shqiptare kam Vasil Tole, që është edhe muzikolog, që ka qenë është edhe kryetari i Akademisë Shkencave, ka qenë Adriani Sufi, që është dekani i Fakultetit të Arteve të Bukura në Universitetin e Arteve. Zonja Omari ka qenë përfaqësuese e Institutit të Gjuhësisë, që është institucion pranë Akademisë Shkencave. Nga posta shqiptare ka qenë zoti Romir Lukaci, është përgjegjës sektorit të pullës në posta shqiptare, me sa mbaj mend, edhe disa përfaqësues të Bankës së Shqipërisë që kanë vendosur, dhe procesi i vendosjes së tematikës ka qenë një proces shumë që ka ngrënë goxha kohë, plot diskutime, me qëllim që të gjejmë një tematikë e cila të përfaqësojë jo vetë një moment shumë të rëndësishëm të zhvillimit ekonomik, social, politik, por edhe të jetë një tematikë përbashkuese dhe jo ndarëse, dhe të përfaqësohet nga një figurë natyrisht e mifit që përfaqësonte një simbol të kombit shqiptar dhe natyrisht u zgjodh tematika e flamurit kombëtar dhe himnit kombëtar dhe natyrisht si portret u zgjodh portreti i Azdrenit i cili është autori i himnit kombëtar. Pra është bëhet fjalë për simbolet e flamurit dhe të himnit kombëtar. Kjo është tematika e kartë monedhës, e përfaqësuar natyrisht nga Azdreni si portret. Dhe ja ku e kemi, ne kemi një shembull, un po ja tregoj, është Azdreni, patjetër Ilinda siç e shkroi tekstin e himnit kombëtar, e kemi këtu për të parë e shohim. Po e kthej që ta shihni. Kemi për herë të parë edhe le të themi Azdreni në një kartë monedhë apo jo? Po. Natyrisht një personalitet, një kartë monedhe. Më fani, deshta të shtoja diçka, që konkursi për dizenjimin e kartë monedhësh, është bërë, ka qenë konkurs ndërkombëtar, ku kanë marrë pjesë disa nga kompanitë më të mëdha në botë që janë në prodhimin e kartë monedhe, dhe disa piktorë shqiptarë, dhe fatmirësisht konkursin e ka fituar një piktorë shqiptar që është zoti Petraq Papa. E kuptoj. Ka bërë dizenjë. Dua të ndaleshim pak edhe tek 1000 lekshi, i cili ka ndryshuar vetëm në ngjyra, është vazhdon të jetë Pjetër Bogdani në si imazh këtu e shohim
edhe këtë që nuk ka ndryshuar shumë përveç se disa elemente të reja që janë shtuar dhe ngjyra. Ktu çfarë mund të themi? Çfarë keni dashur? Atëre kartmoneda 1000 lekësh ka ruajtur të njëjtin tematik, ku tematika Pjetër Bogdanin. Dhe natyrisht që kartmoneda ka ngjyrat afërsisht të njëjta, po i kanë më të rifreskuara, i kanë janë më moderne, më të ndritshme. Dhe natyrisht ka dhe një rikonfigurim ndryshën të elementeve përbërës të kartmonedës, por në tërsi tematika është e njëjtë. Kartmoneda është me vogël në madhësi se sa kartmoneda ekzistuese e 1000 lekshit, dhe po të vëmëre kartmoneda 10.000 lek. Po i afroj që ti kemi dhe një krasim. Është në madhësi sa kartmoneda 5.000 lek e seris aktuale, e seris vjetër, me fjallë që kemi. E kuptoj. Pra janë të më të zvogluara në madhësi, kanë element sigurie te për të shtuara, si të mos kartmoneda 10.000 lek, me që dhim për të shmangur. Do flasim edhe për sigurinë, pa tjetër është një element që duhet të cekur. Ka një strategji, le të themi, sepse është një moment historik, edhe hedhja e kartmonedës. Qëfar strategji e ndjek Banka e Shqipërisë kur mendon të hedhi një kartmonedë të re? Pati, unë thashtë dhe më parë që hedhja e ose shtimi një kartmonedhe të re në seri, edhe që më te për një kartmonedhe të blerës lartë, natyrisht që nështojt një studimi shumë të thellë, të gjithë faktorve që determinojnë se përcaktojnë shtimin ose jo të një kartmonedhe. Dhe unë do të cek që faktorët kryesor janë ato faktorët ekonomikë. Seria aktuale që është, ajo ekzistusia, është miratuar në vitin 1996, e cila përbëshë nga 5 kartmoneda dhe kartmoneda me madhe që kartmoneda 5.000 lek. Dhe faktorët ekonomikë kanë të bëjnë me pagën mesatare, kanë të bëjnë me indeksin e çmimeve dhe me faktorët të tjerë ekonomikë që lidhën dhe me Bankën e Shqipërisë, të përpunimit, të përdorimit, të kartmonese, etjera, dhe të kostove të prodhimit. Natyrisht që ose referomi vitin 96, paga mesatare mujore ka qenë rreth 6.000-8.000 lek në muaj, 96, dhe në basë 25 vjetës, paga mesatare tani është, letësemi, 25.000-50.000 lek në muaj. Pra kemi një rritje shumë të madhe të pagës mesatare, gati me 8 fish, në një kohë që kartmoneda kështë ngerë me vlerë më të madhe 5.000 lek. Njëkosisht dhe indeksi çmimeve është rritur ndjeshëm, nuk mund të kemi të njëjtin në çmime si vitin 96 me çmime të tanishme. Nëse ju do të vini re kur shkoni në një market, nëse do kini, do të lind nevoja që ka artikuj me vlerë të lartë, të cilët duhet të përdorni shumë kartmoneda për të paguar një artikull me vlerë të lartë. Njëkoh tani kështohet edhe një mundësi tjetër, duke pasur kartmonedën me vlerë 10.000 lekë, ju mund të merrni më lehtë për të logaritur, për të paguar një produkt ose për të fituar një shërbim në treg. Ka një numër të limituar që do të hidhet në treg? Kartmoneda 10.000 lek, natyrisht që nuk dohet kartmonedë masive që gjithë kartmoneda dhe tje, ajo duke qënëse një kartmonedë me një vlerë shumë të lartë, dohet e limituar në sasi, por natyrisht do të përmbush kërkesë në tregut. Është tregu ai që kërkon kartmonedën. Sa do ta kërkoj tregu, ai te Banka e Shqipërisë do t'i përgjigjet tregu duke furnizuar tregun me ekonomi. Sipas kërkesës edhe oferta patjetër. Patjetër, kërkesa ofertë. Nëse tregu do ta kërkoj më shumë, ne do t'i japim më shumë. Po natyrisht që kjo do rregulloj gjithë. Po nuk është përcaktuar një limit. Jo. Kartmonedat nuk përcaktohet limiti se sa do hedhësh në qarkullim. Atë është kërkesa e tregut dhe ekonomisë që kërkon kartmonedën. Dhe Banka e Shqipërisë është detyruar, një nga detyrimet e saj ligjore dhe kushtetuese është që të furnizojë ekonominë me para të gatshme. Dhe furnizimi i ekonomisë bazohet në kërkesa që ka ekonomia për para të gatshme dhe Banka e Shqipërisë është detyruar ligjërisht të furnizojë ekonominë me para të gatshme. Folëm për patjetër cilësinë dhe veçoritë, por unë do ndalesha tek siguria që patjetër unë dua jap që të na tregoni si mund të dallojmë nëse një kartmonedhë është origjinale, nëse është falso, se falsifikimet ekzistojnë, kështu që si mund të mbrohet konsumatori nga një kartmonedhë që është falso, si mund ta kuptoj? Atëre, faleminderit për pyetjen, është shumë interesante sepse për publikun e gjerë ka shumë interes. Me që sot jemi në një emision televiziv, unë do të shfrytëzoja këtë moment për të prezantuar disa nga elementet e sigurisë të kartmonedhës, po dua të bëj një parantezë që kartmonedha ka tre nivele sigurie. Ka nivele si element sigurie për publikun, ka nivele sigurie për kashierët, për arktarët që punojnë për bankat e arktarët, dhe ka nivele element sigurie për bankën qëndrore, që është Banka e Shqipërisë.
Po këtu ne do flasim për ato elementë sigurie që janë me interes për publikun, dhe që publiku i gjerë kur i bie në dorë një kartë monedhë, të jetë në gjendje të aftë të dallojë që është kartë monedhë e vërtetë apo është fallse. Tani tre janë. E kemi edhe në ekran nëse doni, e keni edhe kamerën përpara se. Tre janë ato metodat me të cilët identifikohet një kartë monedhë që është e vërtetë ose është fallse ose nuk është e vërtetë. Me metodën shiko, prek dhe lëviz. Nëse e prekim, po flasim me të prekun e parë, kartë monedha është ka një relief ose ka një shtyp të ngritur. Nëse e prek tek vlera nominale, nëse e prek tek portreti, do të vini re me mozat e gishtave që ka një relief të ngritur, që ti e dallon fare lehtë, në ku lexon në tekstet Banka e Shqipërisë, vlera nominale dhe një element tjetër shumë i rëndësishëm është nëse shikoni kur e prekim në anë të dy anë të kartë monedhës, këtu ose këtu ka disa viza, të cilat janë element identifikimi për personat me aftësi të kufizuar shikimi. Pra është menduar edhe kjo. Është menduar edhe për personat me aftësi të kufizuar shikimi. Elementi i dytë, në mënyra e dytë është duke e shikuar. Nëse e shikojmë kartë monedhë kundrejt një burimi drite, do të vëmë re se në anën e djathtë kartë monedha në mes ka portretin ose figura ujore që ka portretin e Azdrenit. Gjithashtu, nëse e lëvizim kartë monedhën, ka shiritin holografik, i cili ndryshon ngjyrë dhe ka disa elemente për bërën e ti. Ka Bankën e Shqipërisë, portretin e Azdrenit, vlerë nominale, ka dhe pendull. Më ta kthejmë ta shojmë? Okej. Dhe ndryshon ngjyrat. Ndryshon ngjyrë patjetër. Nëse kalojmë në anën e djathtë lart, ka një element me bojë të ndryshueshme, e cila lëviz në bazë të këndit të shikimit. Që është kjo në të djathtë? Në të djathtë lart penda me librin. Po. Me shikimin. Gjithashtu në pjesën e pasme mbrapa, kartë monedha ka një shirit iridescent. Një shirit. Tu, shirit iridescent, që ka vlerë nominale të kartë monedhës. Një element tjetër rëndësishëm është, kur shikon kundrejt dritës, është shiriti sigurisë. Shiriti sigurisë, kur e lëviz, ndryshon gjyrë. Është ai si gri që është... Ky është shiriti, ky është shiriti këtu. Kur shikon në sy normal, duket me vija të ndërprera. Ndërsa kur shikon kundrejt dritës, është vije pa ndërprerë. Dhe kur e lëviz, dhe shiriti shikon ndryshon gjyrë. Dhe këtu kemi ndryshimin e gjyrës. Kemi ndryshimin. Pra element shumë të rëndësishëm. Gjithashtu, ka element tjerë, është një shqiponje stilizuar që në elementi përputhshmërisë që nga njëra anë është e plot shqiponja, kurse nga ana tjetër është nuk është e plot. Kur shikohet kundrejt dritës, dy elementë, pjesa e përpara dhe pjesa e mbrazme duhet të përputhen. A duhet të jetë njësoj? Duhet të jetë përputhur një me tjetrën. Pra ajo pjesa që është bosh duhet të jetë pjesa që është e plot duhet të futet në pjesa që është bosh. Dhe duket si një e tërë. Këto janë elementet kryesore. Janë disa, janë të shumtë dhe patjetër është mirë të shohim. Pra që mund të shikoj me të prekur, me të shikuar dhe me të lëvizur. Ndërko për materialin do doja të dija, qëfar materiali është përdorur? Atere, materiali i kartë monedhë është material 100% pambunk i cilësisë shumë të lartë. Të dyja edhe... Të dyja dhe kartë monedha 1.000 lek dhe kartë monedha 10.000 lek. Të dyja, e kuptoj. Për të rikthyer tek pyetja tek zhvillim ekonomik, është një pyetje gjithmonë njerëzit të pyesin, lidhja me rritjen ekonomike. Sa ndikon një kartë monedhë e re që hidhet në treg në zhvillimin ekonomik të një vëndi? Ne mendojmë që kartë monedha është një instrument pagese. Kartë monedha ndjek zhvillimin ekonomik. Pra, kartë monedha... Ka një rritje efikasiteti? Po, dhe lidhet me atë që sa publiku, sa Banka e Shqipërisë përshtat zhvillimin ekonomik me kartë monedhë, me serinë e kartë monedhave në qarkullim. Pra është ekonomia ajo që është primare dhe Banka e Shqipërisë furnizon ekonominë me kartë monedhë. Pra zhvillimi ekonomik, sa më lart është zhvillimi ekonomik, aq më shumë është sasia e kartë monedhës në qarkullim, aq më shumë është shpejtësia e qarkullimit të kartë monedhave, sa më zhvilluar të jetë sistemi elektronik i pagesave, aq më pak kartë monedha qarkullojnë nëpër duar. Ka shumë e shumë faktorë të tjerë. Se tashme kemi edhe pagesën elektronike, me karta, me online. Me karta, por Shqipëria faktikisht populli shqiptar është populli orientuar nga keshit dhe për shkak të historisë tij, vetëm 40% e popullsisë shqiptare ka llogari në bankë, me përjashtim të Tiranës, e cila përdor shumë sistemin elektronik të pagesave me karta, jashtë Tiranës është tepër e vështirë të gjesh të paguash ose në disa qytete në Durrës ose në diçka që mund të paguash me karta, me debit kartë ose kredit kartë. Dhe përveç Tiranës që natyrisht që... Jemi një popull që ende përdorim keshin. Keshin, por natyrisht
të dalë nga dalë me zhvillimin e sistemit elektronik të pagesa dhe formave të reja të pagesa, edhe sasia keshit në qarkullim, natyrisht që mendojmë që të bjerë. Dhe popullësia do të familiarizohet edhe me për të kenë të gjithë një llogari në bankë, të gjithë kursimet të hedhin në bankë, të jenë me karta krediti, të përdorin instrumentet e tjera të pagesave elektronike etj. Ky ndryshim që u bë, është menduar edhe për imazhin ndërkombëtar të Shqipërisë? Absolutisht, po. Ka ndikuar kjo gjë? Absolutisht. Kartmoneda shqiptare është një kartmonedë prodhuar me standarde më të larta të që keni pasur dikë në mend një shtet që i parafroheshit? Atëherë, patjetër, po të shikojmë ngjyrat e kartmonedhës tonë, kartmonedhat jonë afrohen në ngjyrë dhe në stil me kartmonedhën euro. Sa shpeshe në thonë që është njësoj si euro, të paktën 5 kartmonedhat e para. Dhe natyrisht që kartmonedha nuk është vetëm një mjet pagese që mbar të vlerë, ne shikojmë 10.000 lekë. Natyrisht ajo që përfaqëson dhe një identitet kombëtar, dhe është më shumë se kaq për atë që e mban dhe një turist që vjen në Shqipëri kur shikon që do natyrisht ai shkon në një zyrë këmbimi dhe këmbehen valutat me kartmonedhën shqiptare dhe natyrisht një kartmonedhë e bukur nga pamja, por dhe në e sigurt në përdorim, natyrisht që rrit prestigjin e shtetit shqiptar dhe të bankës qendrore. Absolutisht, kështu që është menduar edhe... Në mënyrë absolute, po, me fjalë, banknota jonë është një banknotë jashtëzakonisht shumë cilësore, me prodhuar me teknologjinë më të fundit të fushës kur prodhohen kartmonedhë dhe të prodhuar nga kompanitë që janë sot lider në tregun botëror të prodhimit të kartmonedhave. Mundësia për mbajtjen stok të parave është menduar apo nuk është menduar aspak? Natyrisht që stoku i paras në çkuptim, në bankën qendrore apo në xhepat e popullatës? Të dyja, meqense vendoset kështu. Natyrisht që banka qendrore përveç furnizimit të vazhdueshëm të ekonomisë me para, është detyruar që kur ndodhin momente kritike siç ka qenë pandemia ose siç ka qenë në vitin 2008 kriza financiare që detyrovi jo vetëm Shqipërinë por shumë shtete të tjera ose banka qendrore që të hifnin sasira të mëdha kartmonedhash ose monedhash në qarkullim, edhe banka e Shqipërisë për shembull gjatë vitit 2020 pandemia detyroi bankën e Shqipërisë të furnizonte ekonominë me para sepse kërkesa nga ekonomia u rrit shumë dijeshëm. Natyrisht që popullësia gjatë pandemisë përdori shumë para në kesh dhe pra ne jemi detyruar që të mbajmë stok në atë mas që atë jemi një gjendje të përballojmë të gjitha kërkesat e ekonomisë në një situatë normale dhe një situatë jo normale. Pra të kemi edhe fondet strategjike për një moment pik ose kritik. Absolutisht. Në 2019 kishim edhe 5.000 lekëshin kur u hodhë në treg. Po. Krahasojmë pak këto dy periudha, si kanë qenë, si u prit atëherë? U prit jashtëzakonisht shumë mirë. Natyrisht që po të shikojmë kartmonedhat seri së re që të përmirësua, janë kartmonedha me shumë dritë, janë në opinionin tim janë shumë të bukura. Do ju pyesja në faksis, edhe personalisht si ju duket. Dhe qytetarët e kam pritu jeshtë zakoni shumë. Ne prerët parë në shtator të 2019 në hodhëm në qakullin dy prerët e para, ka qenë 200 lekëshi dhe 5.000 lekëshi. Risia jonë që kartmonedat 200 lekë u prodhua në polimer ose në plastik, nga letër që ka qenë më përpara, dhe 5.000 lekëshi prodhua vazhdua të prodhua në letër, por me element sigurie shumë të shtuar, më të bukur në dizajn, duke ruajtur vlerën natyrisht të saj. Dhe është pritur mjaft mirë nga publiku dhe sot rreth 68% në vlerë e kartmonedhës përbëhet nga kartmonedha 5.000 lekë. Kuptoj. Dhe rreth 31% të numrit banknota të kartmonedhës në qarkullim i zë kartmonedha 5.000 lekë, është kartmonedha kryesore. Kryesore. Me daljen e 10.000 lekësh natyrisht që do bjerë pak se do ta zër kjo. Po, do t'i bi, do t'i bi dita. Kemi gjatë këtij viti parashikohet paktën të hidhet në treg edhe 2.000 lekësh? Patjetër, brenda këtij viti ne jemi në proces prodhimi, tani jemi në procesin e prodhimit, bilemi në fazat e fundit të komunikimit me kompanitë prodhuese dhe mendohet që brenda tre mujorit të katërt të këtij viti ose në muajin brenda muajit të parë ose të dytë të vitit të ardhshëm do hidhen të dy kartonedhat e fundit të serisë së re, që është kartonedha 500 lekë dhe 2000 lekë. E kuptoj. Duke krahasuar çfarë ndodhet me shtetet e tjera, a janë edhe ata në proces ndryshimi të pamjes së tyre në kartonedhat që kanë, që të krahasojmë edhe ritmin ton? Patjetër. Patjetër, keni shumë të drejtë. Në përgjithësi një seri kartonedhash ndryshohet rreth 10-15 vjet ose maks rreth 20 vjet. Ne duke
marrë në konsiderat që kjo seri kartoneta që ne kishim ka qenë emiratuar në vitin 1996 dhe sot jemi në vitin 2021, kanë kaluar 25 vjet. Pra ne jemi në të njëjtët trende për të ndryshuar serinë e re, serinë e kartoneta dhe prandaj ne prodhuam një seri të re me këto element që diskutuam, po edhe shtetet fqinje, edhe Evropa në 2001 ka edhe për e të parë euro dhe para 2 vjetësh Banka Qendrore Europiane prodhove serinë e re të kartmonedhave euro që quhet dhe seria e Europës. Pra, edhe dollari, nëse e shikoni, kemi dollarët me kokë të madhe, me kokë të vogël, siç thonë në zhargonin e përditshëm. Pra, të gjithë shtetet. Të gjithë janë duke u azhurnuar, le të them. Rumania, kjo më falni, Maqedonia ka filluar të prodhojë serinë e re të kartmonedhave në polimer, ka prodhuar 2 kartmonedha të para. Shumë shtetë, Suedia gjithashtu ka bërë ndryshimin e serisë re, ka përmirësuar serinë e mëparshme, Norvegjia gjithashtu ka ndryshuar serinë nga figura e ka kthyer serinë e re Norvegjia, për shembull, ka kthyer me orientim nga deti, me gjitha... janë duke u azhurnuar imazhit e shteteve në kartmonedha. Sipas politikave që ata ndjekin vetë banka qendrore të këtyre shteteve, shikojnë në mënyrë të vazhdueshme serinë e kartmonedave. E kuptoj. Atëherë me datë 30 qershor kemi 2 kartmoneda të reja, 1000 lekësh dhe 10000 lekësh. Ju falenderoj shumë që ishit sonte me ne. Ishte kënaqësi për mua. Kënaqësia ishte jona dhe punë të mbar. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Ne do shkojmë në pak moment të publicitetit, shihemi pas pak.